se si që ishte të pankarta, këtu nuk përfshijet e ky sistem, vetëm institucionet, pra përfshijet familia, përfshijet prindërimi, përfshijet shoqëria, pra të gjithë ne, sepse në një mënyrë apo në një tjetër, pra këto janë halka që po t'i bashkosh, ky është sistem. Po. Kush e ishte fajn për Martinin? Sistemi, familja, çfar ndodhi? Me thënë të drejtën, përveç se na ka prekur njëri jashtëzakonisht shumë, mendoj se janë të gjitha bashkë. Është familja, është sistemi, është shkolla, është i gjithë zinxhiri i të gjithë këtyre hallkave që deri më sot na ka treguar që për fëmijët tan ka dështuar. Çfarë po ndodh me familjen sot? A mos ndoshta familja nuk po e sheh më si të udhës për dhënë një edukim që për ta mbrojtur siç duhet fëmijën. Çfarë po ndodh me edukimin? Sepse kemi raste të cilat nuk janë vetëm këto që përfundojnë në mënyrë fatale, po kemi raste çdo ditë që përballemi me një edukim të dobët në tërsi. A mos ndoshta familja po krijon në një farë mënyrë një, nuk dua ta them, nga tendenca për ta bërë sa më mirë kthehet në bumerang. Po ajo që unë do thosha është që familja, jam e sigurt që të gjithë prindrit përpiqen të bëjnë më të mirën për fëmijët e tyre. Dhe jam e sigur që pavarësisht le të themi klasave apo profesioneve që kanë, sakrifica për të ndërtuar një shoqëri ose të paktën fëmijët tan ashtu si duhet është shumë e madhe, kështu që nuk besoj se nuk është dëshira dhe nuk është mundi i prindërve, por mendoj se të gjitha këto bashk ndoshta nuk i kanë dhënë ndihmën e duhur, qoftë prindërve, qoftë fëmijëve, qoftë shkollës, që të gjitha këto eksakt, pra që të funksionojnë të gjitha së bashku dhe të kenë sukses, duhet të jenë të gjithë hap pas hapi dhe dorë për dorë. Po institucionet, roli i tyre, ku është shteti në të gjithë këtë situatë, Sokol? Do të jetë papërballueshme për të gjithë ne. Po shteti ku është në gjithë këtë situatë? Pse shteti është kaq menefregis, nëse mund ta themi, dhe reagon veç kur ka ngjarje të mëdha. Pra, këto ngjarje të cilat mund të jenë të vogla dhe të parandalohen, pse duhet të shkojnë deri në këtë gradë? Pse ka një tendencë që shteti t'i konsiderojë të vogla dhe të mos merret me ta? Kam përshtypjen që shteti është shumë e vërtetë kjo që thua, nuk duhet të ngrihet vetëm në momente kur neve gjendemi krejt pa përgatitur dhe përballë një tragjedie kaq të madhe. Dhe nuk duhet fokusohet. Unë dëgjova dje fjalimin e kryeministrit, ai thoshte të mbyllet TikTok-u dhe Snapchat-i. Kjo është vetëm një hallk. Unë mendoj se në radhë të parë duhet kërkuar llogari ku ishte ambulanca, ku ishte policia. Shteti të marrë përgjegjësinë një herë për ato që ai nuk mundi të bënte. Pastaj se çfarë masash do të merren më tutje, kjo është një tjetër gjë. Po Snapchat-i, TikTok-u apo çfarë çdo gjë tjetër që mund të dëmtojë shëndetin mendor të fëmijëve tan, pa diskutim që duhen marrë masa për të ndaluar. Por në radhë të parë duhet jetë policia, duhet jetë ambulanca, duhet jetë raportimi i shkollave në mënyrë direkte tek prindrit. Unë jam mësuese vetë. Nuk punoj në një shkollë publike, punoj në një shkollë private dhe jam jashtëzakonisht shumë dakord. Raportimi i cili do konflikti, qoftë më i vogli, duhet për cilët e prindi dhe nëse bëhet fjalë për armë të ftohta, nëse bëhet fjalë pastaj për konflikte që mund të agravohen. Duke qenë se zonja është mësuese, pyetës së pol si janë le të themi marrëdhëniet prindër nxënës apo nxënës mësues apo mësues prindër, pra sa të afërt janë. Le të jetë kjo një mesazh të mblidhemi të gjithë bashkë. Ju edhe të ndërtojmë jeni mësuese. Si e shihni marrëdhënien prindër fëmijë? Ka ngërçje që mund të që nuk funksionojnë rinia sot me i dëgjon prindrit? Ajo që unë të thosha është që fëmijët tentojnë, si në çdo brez, që të fitojnë territor, sidomos në adoleshencë, qoftë me prindrit, qoftë edhe me shkollën. Sa të fortë do të jemi ne që të ruajmë kufit të shëndetshëm për fëmijët tanë, të tregojmë strikt atje ku duhet, dhe qoftë edhe të penalizojmë në momentet e caktuara me dënime të cilat janë të përshtatshme për moshën e tyre, kam përshtypjen që të gjitha këto bashkë duhet të jenë paralel. Të falenderoj shumë. Ti na dhe një shembull realisht shumë të mirë nga një mësuese e cila merret çdo ditë me ta. Faleminderit. Nërtil, do të zhvendosim ndoshta pak më tutje.